Ti e mëson fëmijën tan që çdo herë me qytek me zgjidh punët. Po nuk është ai kafshti me rrej non stop. Edhe fëmija jot ka men, edhe fëmija jot ka të folme, edhe fëmija jot ka ndëgjim. Foli fëmijës tan. Nëse gjatë bisedës baba edhe fëmija, nana edhe fëmija del pi kontrollës, del pi kontrollës edhe nervozohet, fëmijës vet ja jep një shkollë shumë të keqe. A dini cila është ajo shkollë? Ti i thu fëmijës tan se debati edhe dialogi nuk ekziston. Ti e mëson fëmijën tan që çdo herë me qytek me zgjidh punët. Po nuk është ai kafshti me rrej non stop. Edhe fëmija jot ka men, edhe fëmija jot ka të folme, edhe fëmija jot ka ndëgjim. Foli fëmijës tan. Mos t'ja mëso kur fëmijës tan që duke folti me fëmijën tan, nëse e bën pak një gjest ti del pi kontrolle, u kry mesela, ta mësoj pikën e dobt fëmija. Ta mësoj pikën e dobt edhe ta mësoj që baba em nuk di me dialogu. Baba em nuk di me fol me mu. Baba em nuk di se çka është me qenë i afërt baba e bir. Jo, jo, baba em di veç dhunë, baba em di veç dorë, veç qytekin e di baba em. Nuk guxon këtë aspekt me ja mësu ti fëmijës tan.